Mbrova në Top Story. Siç është lajmëruar gjatë ditës në Top Channel, Top Story sotëm nis me Olta Gjaçkën. Diskutuar, stër diskutuar, anatemuar, denoncuar, marrë përgjegjësi, folur shumë pak në publik sa i përket çështjes për të cilën Olta Gjaçka sot ka një barr të vetën politike dhe sigurisht dhe reflektimet siç i paraqiti edhe në një fjalë krejt ndryshe në parlament sot, reflektimet sajat mbi politikën ndoshta, gjëra për cilat unë do ta nis kështu diskutimin dhe besoj që do të kem sonte, duke i thënë unë në parantezë dhe duke ju a thënë dhe juve po ashtu, një intervist sa për personin politik, për individin politik, për gruan në politik, së është dhe kjo një dimension, edhe për politikanen që në 4 vite, në 4 mandate si deputete dhe në 2 herë ministre, në fakt ka krijuar një eksperiencë politike dhe balanca midis heshtjes dhe të thënit të gjërave në publik është një pjesë e eksperiencës saj me të cilën unë do ta pyes sot pse ka vendosur të flas tani, pse nuk ka folur më gjatë më përpara dhe si qëndrojnë të gjitha çështjet për të cilat opozita sot i binte tryezave dhe anatemonte me bërtitje dhe me forcë që po bëhej një shkelje e kushtetutës. Mirë mbroma, Olta Gjaçka. Mirë mbroma. Kam kënaqësi që të kam në studio dhe unë do përpiqem që ti vjen direkt nga seanca e parlamentit. Unë do përpiqem që të kemi një diskutim midis njerëzit, qasjes jo vetëm formale të kësaj dosje e cilat ka vendosur në një situatë dhe në një dritë që ka disa përgjegjësi pa dyshim. Ke thënë sot në parlament ka menduar edhe të lë mandatin. Ka pasur një çast që ke thënë që kur mos u bëft ky hotel. Kur e ke menduar që mund ta lësh mandatin? Në fakt, puna si ministre ka qenë relativisht e gjatë. Në fakt kanë qenë 3 poste ministrore, ka qenë dhe Ministria e Mirëqenies Sociale, po për një periudhë shumë të shkurtër. Kam qenë ministre e mbrojtjes dhe ministre e jashtme, gjithë e gjithë bën thuajse 7 vjet. Kështu që mbas një eksperiencë kaq të gjatë veçanërisht në ekzekutiv, mendoj që është e përligjur që të kesh një moment reflektimi. Me thënë drejtën, për mua politika ka qenë pasion, jam studente e politikës, ka qenë pasion e kam konsideruar gjithmonë artin e të bërit gjërave të mundura. Dhe kohët e fundit, përballur me një lumë shpifjesh dhe akuzash, me thënë të drejtën, e kam rikonsideruar shijen e këtij profesioni, por edhe të këtij pasioni. Nuk kam folur, është e vërtetë që nuk kam folur, nuk kam dashur të prononcohem sepse kam respektuar institucionet e para pikëspari, nuk kam menduar se një çështje e tillë që do ta ndaj edhe me ju, pse në këndvështrimin tim ka qenë një tullumbace, një histori e fryer artificialisht për interesin politik të ditës, për protagonizmin e disave. Por edhe sepse kam dashur institucionet, gjykatën kushtetuese apo procesin parlamentar të finalizohej pa ndikimin tim, pa ndërhyrjet e mia, duke vlerësuar se gjithë secili do të kuptonte, do të vlerësonte dhe do të vepronte në vullnetin e tij të lirë. Opozita ka shumë kohë që akuzon se jam në papajtueshmëri mandati dhe se majoranca po më mbron, po më mban fort për të mos shkuar në gjykatë kushtetuese. Për një çështje e cila unë mendoj që nuk është çështje. Ta dekriptojmë pak çështjen? Patjetër. Të flas pak me gjuhën e qytetarëve të thjeshtë, të cilët me të drejtë sipas meje. E gjykojnë politikën si arena atyre të cilët bëjnë konflikte për njëri tjetrin dhe interesat i kanë të plotësuar. Në një farë mënyrë kush do mund të thoshte, po ç'sh nevojë kishte Olta Gjaçka të bënte edhe këtë investitorin strategjik. Akoma nuk u ngopon, mund të thonin disa. Dhe i kanë thënë disa në për komente. Olt, ore, keni kaq vite pushtet, keni kaq vite që keni pushtet politik përveç se ministror, edhe kjo ju duhet, burri është investitor, keni marrë pjesë të dy në politik, pse duhej edhe kjo? Ka pasur një moment në cilin ti ke thënë që shmu desh ose që na u desh të futeshim në
kanale formale për të aplikuar për një investitor strategjik, sepse në fund të ditës sot ty të shkëthyër në një dhimbje koke. Po e marrë këtë, si kur të dyja jemi duke folur, si dy njerës për te gjitha palve dhe për te gjitha çështjeve që janë politike. Gjonë, sinqerisht, ty të falenderoj që ma bën këtë pyetje, se në fakt, me opozitën, me akuzatorët e mi, nuk e kemi bërë ndonjëherë këtë diskutim, pa çka se unë jam vënë gjithmonë dispozicion, qoftë përgjigjeve të akuzave tyre, qoftë të transparencës të opinionit publik edhe atyre që më kanë mbështetur dhe më kanë votuar, por edhe të institucioneve drejtësisë, edhe gjykatës kushtetuese. Por të falenderoj shumë që ma jep këtë mundësinë, sepse ky debat nuk është e zauruar asnjëherë dhe unë besoj që kam bërë një gabim shumë të madh, që duke i rezistuar tendencës për të folur para kohe në vlerësimin tim, kam lejuar që të majiset një histori që në fakt nuk është as pak ashtu si që të regojnë. Pa tjetër që ka pasur një moment kur ka menduar po qëna është dashur kjo status i investitorit strategjik. Mm-hmm. Kur ka qënë këtë moment? Po sa qërisht për shkak të kësaj zhurme dhe të këtyre akuzave drejtuar kundër meje. Por status i investitorit strategjik e nderuar nuk është absolutisht asnjë mas preferenciale dhe asnjë favor i bërë nga qeveria ndaj biznesit të bashkëshortit tim dhe aq më pak ndaj meje si dikur antare qeverisë, sot si deputete e kuvendit. Statusi investitorit strategjik është thjesht një stimul që qeveria ua bën ekselentëve, ekselencës për të investuar, për të çuar kursimet e tyre, për të çuar investimet e tyre, për çuar energjitë e tyre drejt sektorëve prioritar të ekonomisë, të cilët prodhojnë ekonomi. Në rastin e investimit tuaj, që do të thotë, Birn ka bërë një shkrim, ka bërë një investigim, dhe patjetër në media është shfaqur vendimi i KIS-it, pra i Komitetit për Investime Strategjike, në cilat aty është shkruar që në aplikim kompania e bashkëshortit tuaj ka kërkuar një prona të jetë prioritet në azhurnimin dhe në daljen e pronësisë, ka kërkuar që OSHE-ja të lidh elektricitetin, ka kërkuar që qeverisja vendore brenda 15 ditëve ta ketë prioritet këtë investim dhe të asistoj në 1, 2, 3, sikur vetëm për këto element, për asistencën ndaj pronës, për infrastrukturën energjetike, për element të tjerë të rregullimit infrastrukturor, nuk quhen këto, asnjëra nga këto nuk quhen benefite dhe quhen ekselenca, quhen stimul. Pse janë këto benefite për një biznes i cili investon në një fushë strategjike ose në një sektor prioritar të ekonomisë? Pse duhet përfshirëve bashkëshorti im dhe nuk ka në jurisprudencën e gjykatës kushtetuese absolutisht asnjë vendim që përjashton familjarët e deputetëve apo të ministrave që të mund të merren me biznes, sepse jetojmë në një shoqëri kapitaliste, në një ekonomi tregu, nuk jemi më në socializëm e në komunizëm. Nuk ka absolutisht asnjë ndalesë që familjarët merren me biznes dhe të mos diskriminohen si gjithë të tjerët. Ndalesa është që nuk mund të përfitojnë të ardhura të mira nga prona publike, nuk mund të përfitojnë pronë publike. Tani t'i kthehemi pak statusit. Mm-hmm. Nuk janë bëhet fjalë. Nuk janë përfitime këto. Edhe vet ligji i konfliktit interesit thotë që kur nuk ka një alternativë private ndaj shërbimeve që ofron shteti, edhe po them infrastrukturën energjetike, nuk ka një alternativë private përveç se të lidhesh përmes OSHE-s. Nuk ka një alternativë private përveç se të lidhesh përmes ujësjellësit. Sikundër nuk ka një alternativë private përveç se të duash të përdorësh plazhin përpara hotelit. Mm-hmm. Dhe të përdorësh plazhin përpara hotelit për një hotel që nuk është realizuar, nuk është kryer, një investim që nuk është kryer ende, për një plazh për cilin nuk është lidhur ende asnjë kontratë. Nuk është lidhur ende kontrata ende, për plazhin para. Për infrastrukturë energjetike që nuk është lidhur ende, as për ujësjellës. Por që do të lidhesh. Por që do të, edhe në banesat tona private, ne lidhemi me OSHE-n dhe lidhemi me ujësjellësin. Sikundër edhe në bizneset tona private, patjetër do të lidheshim me ujësjellës, do të lidhemi. Nuk është ky favori e nderuar. Dhe nuk ka asnjë favor dhe stimul për statusin e investitorit të asistuar që ka aplikuar bashkëshortin. Këtë thënë sot në parlament, nuk është i njëjtë. Çfarë do thotë investitor strategjik i asistuar?
Do të thotë që niveli investimit është më i vogël se ai investitori ashtu quajtur strategjik, i cili mund të përfitojë pronë publike, nuk është as pak rasti. Është thjesht një investim krejtësisht privat, në pronë krejtësisht private, bler nga ish pronar privat, të cilin për shkak të investimit, nivelit të punësimit, pra përmbushjes të disa kritereve konform ligjit të investimeve strategjike, shteti e stimulon, e prioritizon për shpejtësi, sepse gjë që nuk ka ndodhur për të vërtetë, sepse nuk ka ndodhur që të lidhet as energjia elektrike, nuk ka ndodhur të lidhet as uji dhe nuk ka ndodhur as të jepet plazhi në përdorim. Por shteti i jep prioritet, dhe kjo është e vetmja gjë nga e cila mund të quhet përfitim, i jep prioritet në lidhjen e kontratës për përdorimin e plazhit, duke qenë që është një investim i cili ndodh në një fushë strategjike dhe produkti, pra investimi, mund të konsiderohet një mirë publike sepse prodhon ekonomi, sepse stimulon turizëm, sepse ndodh pra në një sektor i cili ka një risk të caktuar shumë më të madh se sa sektorët e tjerë. Pra se, paka shumë po thua këtë. Më fal që ta kuptoni. Në një pronë private, me leje zhvillimi të marr, me leje ndërtimi të marr, siç ka qenë rasti, pra nuk ka as. Ka qenë me leje zhvillimi të marr dhe leje ndërtimi të marr. Pa diskutim. Në çfarë vitesh? Paka shumë. Po nuk di të them se në fakt nuk janë marr. Pra në 2021-shin është marr. Përpara mars, mos gabon, në 2021-shit është marr statusi i investitorit thjesht. Përpara aplikimit, përpara aplikimit statusit. Pra ky investim nuk ka pasur nevojë për asnjë lehtësi procedurale nga shteti shqiptar. Lejen e ndërtimit dhe lejen e zhvillimit ashtu siç është sot. Patjetër. Së paku projekti dhe për shkak se në atë zonë investimet e tjera të rëndësishme, siç do të ishte potencialisht ky, kishin status të investitorit ose strategjik ose të asistuar dhe përjedhoi edhe prioritet në lidhjen e kontratës për përdorimin e plazhit, i lindte e drejta edhe këtij investimi, sërish për shkak të nivelit të investimit, për shkak të nivelit të punësimit, që të bënte të njëjtën gjë për të garantuar dhe valorizuar një sipërmarrje e cila është 100% turistike. Do kështu që është shumë më e thjeshtë. Ishit se po e quaj biznesin sigurisht është dhe familjar, ishit të rrethuar nga bizneset e tjera që kishin statusin e investitorit strategjik dhe vendoseni në të njëjtat pozita për të valorizuar pronën tuaj, thoni ju, nga pikpamja dhe investimin tuaj nga pikpamja ekonomike. Duhet kemi parasysh një gjë, përdorimi flet në të shkuarën. Pse thua ishte? Lindte. Pse brenda vetes tënde ke këtë? Sepse po i referohem momentit të aplikim. Pra nuk ka të bëjë me ndjesinë që ke sot me Jo, që, nuk ka të bëjë. Që ta lësh në të shkuarën. Jo, nuk ka të bëjë dhe edhe një herë. Unë dhe im shoqi kemi pasur punë të ndara. Unë nuk dua t'i bëj avokatin në asnjë rast, si përmarrjeve të ti, punës ti, këto gjëra i kemi ndarë qartësisht, jemi njohur vërtet në këtë rrugtim të angazhimit ton politik, por ai është shkëputur në momentin që ne kemi krijuar një familje bashkë për të mos qenë të dy në politik, ai është marrë me biznes gjithjetën e tij, është i regjistruar si biznes që në vitin 91, kush ka banuar në Tiranë e ka njohur, pra këtu nuk bëhet fjalë për dikë që u pasurua nga politika. Flisni për punët ekonomike brenda familjes? Komunikoni ose flisni gjatë për këtë çështje që të dini që ti ishe, sigurisht unë e di nga përvoja personale se çfarë agjende është politika dhe unë, ndoshta ndryshe nga disa tjerë, di shumë mirë që mund të disa biseda mos bëhen për shkak të ngarkesës. Për këtë arsye edhe të pyes që ka shumë keni folur për këto lloj investimesh gjatë në detaje si ndodhin, sepse në fund ditës, nëse unë dhe këtu kushdo mund na paragjykoj, po të bëj ç'të doj, nëse unë imagjinoj situatën tënde, Artangaçi është një individ i biznesit, është dhe një individ që e njeh politikën. Dhe mundet që shumë element ju mos të diskutoni bashkë sepse parashikoni që nuk keni çfarë të shtoni njëri tjetrit sepse jetoni pothuajse në të njëjtat ambiente. Dhe kjo nuk ka nevojë që ju ta diskutoni për të thënë mend njëri tjetrit. Për këtë projekt keni folur? Patjetër, sepse ky projekt ka qenë ëndra e tij. Ai ka qenë partneritet me shumë me kompani të rëndësishme, të huaja të cilat potencialisht në një të ardhme mund të menaxhonin këtë investim, me cilët mund të bashk realizonin këtë investim dhe ka qenë ëndra e tij sepse ka dashur të realizoj një gjë e cila ishte shumë e dobishme për
ekonominë atje, se do të ishte shumë e thjesht, unë e kam thënë edhe herë tjera, që në një biznes privat, me gjitha lejet e marra, të ndërtonte një si banimi, të kishte një fitim shumë shpejt, mos ja hynte fare këtë si sikleti, në një sektor i cili ka rrisje të jashtëzakonshme, duke filluar nga luhatjet ekonomike dhe ato politike dhe ato geopolitike deri te pandemitë. Pra, thua por thjesht, duke besuar, mund të ndërtonë dhe disa vila dhe, tjetër, dhe t'ishiste besuar, dhe fitimit ishte më i madhë se sa një pronë që duhet menaxhuar e të ofroj shërbim. Pa diskutim. Por duke besuar se ardhmja e këtij vendi, një nga sektorët më prioritar dhe strategjik është turizmi, kursimet e tij, investimet e tij, ëndrat e tij, kredit bankare, të gjithë po themi investimin e tij financiar pa diskutim do ta realizonte në këtë sipërmarrje. Sa është masa e kredisë në raport me investimin? Po nuk di t'ua them këto detaje sepse këto janë ato detaje të cilat mua nuk më kanë interesuar duke mos i ditur. A flisni, nuk është thjeshtësisht me një dimension. Sepse në publik ka një perceptim që ti e ke ditur dhe të drejtohem me ti në një nivel konfidencial vetëm për respekt konfidencialitetit dhe jo për mungesë të respektit. Pra, ti e ke ditur që ka pasur diçka që nuk shkonte derisa nuk e marr pjesë në mbledhjen e Këshillit Komitetit Investimeve Strategjike, në cilën si antar e qeverisë duhet ishe aty dhe opinioni publik mbar di në përqindjen më të madhe që nuk e qenë atë mbledhje për të evituar konfliktin e interesit. E nëse e ke ditur dhe nuk e marr pjesë në atë mbledhje për të evituar konfliktin e interesit, kjo tregon një dyshim që e ke pasur vet që ka një konflikt interesi. Jo, nuk ka qenë në fakt kjo. Unë pa diskutim nuk jam naive, por nuk e kam ditur. Do me thënë, unë nuk e di sa mund të besojnë ata që na dëgjojnë, por unë në realisht nuk e kam ditur që statusi investitorit të asistuar do të ishte një gjë që do duhet të kalonte eventualisht për të përcaktuar koordinatat e plazhit që në një të ardhme do të merrejnë përdorim nga investimi përmes një vendimi të Këshillit Ministrave. Nuk e ke ditur që do ishte në mbledhje. Këtë gjë nuk e kam ditur. Realisht nuk e kam ditur. Kam menduar që kjo do të ishte një vendimarrje teknike e institucioneve të cilat e marrin dhe pa ditur që përcaktimi i koordinatave si pas ligjit kalonte për mes vendimit të Këshillit Ministrave. Kur kam parë në rendin e ditës, një kompani e cila bashkëpunonte me kompanin e bashkëshortit tim, atëherë nuk kam menduar se po evitoj, sepse kishte diçka që shkonte dhe unë po evitoja konfliktin e interesit. Por kam menduar që nuk mund të votoja, nuk mund bëhesha pjesë e një vendimarrjeje që e dija që kishte të bënte me familjarët e mi, dhe vetëm kaq. Por ka praktik të ILDKPI-s. Ka, pra, për ta qartësuar këtë, vendimarrje të ILDKPI-s në një organ kolegjal. Domethënë ke qenë prezent në mbledhje dhe e larguar nga ky votim. Kam qenë prezent në mbledhje, kam parë rendin e ditës përpara se të hyj në mbledhje, kam lajmëruar që në këtë rendite ndodhet kjo pikë për cilën unë mendoj që nuk duhet votoj. Pra vendimin e ke marrë në atë moment. Dhe kam vendosur të mos votoj dhe nuk jam paraqitur në atë votim. Dhe ti ndjeve një përgjegjësi etike, po themi kështu. Ishte eksaktësisht një përgjegjësi etike, sepse po u them edhe një herë kemi vendimarrje plot që për një, le të themi, procedurë që nuk kalonte as pak nga fusha ime përgjegjësisë, apo nga detyrat dhe misioni që kisha unë si ministre e jashme në atë kohë, unë nuk mund të kisha përgjegjësi dhe aq më pak përgjegjësi për një vendim kolegjal cilin unë nuk mund ta ndikoja. Pra nuk ishte thjesht çështja e konfliktit interesit. Në atë moment nuk isha e ndërgjegjshme për konfliktin e interesit, se konflikti i interesit në fakt e kanë thënë gjitha institucionet që nuk ka, por ishte kjo, le të themi, ngacmim etik që unë nuk duhet të merja pjesë në atë votim. Mm-hmm. Dhe kur e morë këtë vendim, pyete dikë aty, Ramën thjesht, e pyete? Jo, nuk pyeta Ramën, thjesht deklarova sekretarisë dhe sekretarit përgjithshëm, kam bërë edhe një shkresë për të thënë që nuk jam e pranishme dhe unë nuk mund të marrë pjesë në këtë votim për këto arsye, kaq. Mm-hmm. Ashtu kur thua, si që është procedura kur thua, në fakt. Ishte ëndra dhe është ëndra e bashkëshortit edhe ky lloj investimi dhe bashkëpunimi me kompanitë huaja të mira, përsëri në investigimet gazetareske, shfaqet që kompania e huaj është me një shtetasë amerikane që rezulton të jetë bashkëtusja e vllajt tuaj. Kjo konsiderohet. Nuk është ajo kompania e huaj për të cilën po flas. Ajo është një kompani e cila përkohësisht
do të menaxhonte, ka personalitet juridik. Kompania investimit është kompanie bashkëshorti tim, ka personalitet juridik. Nuk ka konflikt interesi dhe sikur të kishte qenë bashkëshorti im dhe jo kompania e cila kishte për aksioner zonjën të cilën ju flisni, po nuk diskut, nuk është kjo fare, nuk është kjo. Ajo që dua t'ju shpjegoj është... Pse nuk ka konflikt sot, interesi? Mund t'ja tregojmë publikut pse s'ka konflikt interesi? Po nuk ka konflikt interesi pikëspari për atë që ju shpjegova, vetë statusi i investitorit strategjik e përjashton konfliktin e interesit sepse statusi i investitorit strategjik e stimulon ekselencën. Dhe kur them stimulon ekselencën, stimulon investimet e mëdha, të cilat prodhojnë punësim, të cilat marrin përsipër një risk të caktuar, të cilat shohin gjithë energjinë dhe investimet në një sektor prioritar, i cili është i vështirë por strategjik dhe është i rëndësishëm për zhvillimin dhe prodhimin e ekonomisë. E njëjta analogji, e njëjta logjik shkon për stimulimin e studentëve ekselencë. Sot shumë deputet të parlamentit kanë fëmijë cilët janë ekselentë dhe përfitojnë bursa ekselence. Pra përfitojnë para publike. Përfitojnë para publike, ato para publike që përfitojnë, në fakt stimulojnë një produkt që nuk është thjesht privat, është produkt publik që i shërben këti vëndi, sepse më të mirët në arsim, më ekselentët, përfshirë dhe ata botror në rastet kur bursat e ekselencën janë orientuar drejt universiteteve më të mira, kur vinë dhe punojnë në Shqipëri për 5 vitet mbas përfundimit të studimeve, i sjellin vendit një të mirë shumë të madhe publike. Po. Kjo është edhe logjika mbas investimeve strategjike, mbas ligjit investimeve strategjike. Janë biznese të cilat duhen stimuluar sepse marrin përsipër risk duke investuar në një fushë strategjike. Megjithatë, për të mos abstrahuar nga kjo, po të hynim në këtë lloj interpretimi publik, këtë lloj interpretimi juridik, pothuajse i gjithë parlamenti do të ishte në papajtueshmëri mandati. Sepse nëse do të flisnim kështu, edhe rruga ku shkelim për të shkuar në punë është publike. Edhe trotuari ku vëm kafet, ku vëm, më falni, karriget dhe tavolinat e bar kafeve familjarëve të deputetëve duke paguar tarifën tek bashkia, mund të jetë papajtueshmëri. Edhe dikush të cilit i shkon në rruga e investuar nga bashkia, i bëhet kapota e pallatit dhe kësaj i rritet vlera e shtëpisë, mund të ishte papajtueshmëri. Po nuk jemi duke diskutuar ose favorizim, por nuk jemi duke diskutuar këtë fare, sepse në çdo rast nuk jemi në këto kushte. Nuk ka asnjë lloj përfitimi nga statusi i investitorit strategjik dhe dua ta sqaroj këtë gjë. Asnjë lloj përfitimi përveç se prioritet në të ardhmen në lidhjen e kontratës. Sot me ligjin e turizmit kemi 1500 në mos më shumë subjekte që kanë marrë bare, restorante, hotele, beach bare, të cilat shfrytëzojnë, nuk kanë marrë statuse, me ligjin e turizmit shfrytëzojnë bregdetin. Sepse këtu ndalon edhe opozita sikundër mund ta shfrytëzonte bregdetin ky investim, po jo nuk po dhe po përfiton nga shfrytëzimi i plazhit. Pse jo, pse nuk përfiton nga shfrytëzimi i plazhit në rastin që do bëhet, kur të bëhet, kur ta marrësh në shfrytëzim plazhin. Pse? E para dhe këtë desha ta sqaroja edhe sot në kuvend, plazhi nuk përfitohet. Bregdeti është një emir shtetërore kushtetuese që është e papërfitueshme nga askush. Mund vetëm të jepet në përdorim, siç u tha, jepet për 1500 subjekte të tjera nga Velipoja deri në Ksamil për gjatë gjithë bregut të detit. Nuk po diskutojmë që ti të marrësh dhe prap nuk e dia do të kishte. Kemi shumë, po shumë vendime jurisprudencë si të gjykatës kushtetuese, si të gjykatave të tjera që nuk është ky, nuk quhet ky përfitim. Aq më pak të jemi në kushtet e papajtueshmëritës të mandatit. Pse nuk quhet përfitim? Dhe nuk po diskutojmë, përdorimin, kem mundësi përdorimin e plazhit 30 vite, të vendos sa shezlona, ti tarifoj kaq lek për orë, etj, etj, a është fitim? Po, dhe mund ta ngrinim këtë pikpyetje nëse do kishim marrë plazhin në përdorim dhe nuk do kishim hotel. Diskutojmë hotel të një standardi të caktuar, një investimi të caktuar, i cili e ofron plazhin si servitud, pikëspari për dalëndet, pikës dyti për të stimuluar turizmin dhe për të valorizuar investimin. Sërish mund t'i kthehemi diskutimit, po bëjmë njësi banimi
dhe nuk e kemi këtë problem fare, por nuk jemi këtu. Dhe që të jemi në papajtueshmëri mandati. Pra, do të ndaloj për do të kuptuar me gjuhën e thjeshtë të publikut. Pak a shumë ti thua që për sa kohë që ne investojmë miliona euro në një hotel i cili duhet të ketë këto përmasa, këto standarde e tjerë e tjerë, pjesë e këtij investimi dhe këtij risku është arsyeja për cilën ne na duhet ose patjetër që duhet kemi dalje në det. Absolutisht po. Kjo është logjika që përdorni po. Në këtë. Dhe absolutisht po. Dhe fakti që ne bëjmë investim, kjo kompani bën investim të tillë, ju thoni që si mund t'i thuhet investitorit që po përfiton nga plazhi, sepse ne kemi marrë riskun e një investimi të madh i cili pa plazhin nuk do merri si risk. Eksaktësisht. Kjo është si logjik ekonomike. Kjo është si logjik ekonomike. Kjo është si logjik ekonomike. Por ju sfidoj të mendoni edhe diçka tjetër, ju a thash edhe pak më përpara. Çfarë ndryshimi ka? Se në një hotel të atij niveli ti nuk tarifon me çadër dhe mos haroni, lidhja e kontratës për përdorimin e plazhit është përkundrejt tarifës, është e përvitshme si gjithë subjektet e tjera, ke vetëm prioritet për të mos ardhur dikush nga mali dhe të vërë çadrat në plazh kur ti ke një investim të një niveli të caktuar i cili prodhon ekonomi, turizëm etj. Ojta, kështu si ti e shtron dhe kontribon në një fushë strategjike. Absolutisht objektivisht siç e kam bërë 3 ditë në Top Story, nuk dua fare ta vendos bashkëbisedusin në një situatë të ndjehet si hetuar. Unë dua shumë më tepër të kuptoj rrjedhën e ngjarjeve dhe si është e vërteta e personit me cilin po bashkëbisedoj. Pastaj të tjerat janë pjesë e diskutimeve të paneleve etj etj që ti i ke hasur deri sot. Kështu si ti e shtron, duket sikur, shiko, ç'dreqin patë që të duhet investitori strategjik, sepse këtë gjë në një mënyrë apo një tjetër e merr dhe njëri që s'është investitor strategjik. Garancia juridike që një investim i tillë nuk do rrezikohet edhe nga ato ndryshimet politike, edhe nga ato ndryshimet gjeopolitike, edhe nga ato ndryshimet ekonomike, dhe nga raste që kemi parë në fakt rëndom për gjatë këtyre viteve, vazhdojmë të shohim ende sot. Që do të thotë, çfarë rrezikojë në rast se nuk do ta kishe? Që përpara hotelit i lindet drejta dikujt tjetër për të përdorur plazhin. Përpara një hoteli të atyre për masave mund të vijë një beach bar dhe të shfrytëzoj plazhin. Dhe kjo, dhe ky është një i vetmi stimul për garancia juridike për të pasur prioritet kur investimi është i një niveli të tillë për përdorimin e plazhit është e vetmja. Dhe përsëri duke shkuar vetmja, në pothuajse në çdo benefiti statusit të rrugëtimit tuar. Zoti Gaçi, bashorti juaj, ka një prononcim për Birnin në një moment caktuar ku i thot gazetarëve të Birnit që unë e dija dhe mora një kompani tjetër për ta menaxhuar, për të ndarë investimin nga menaxhimi. Mos unë jam investitor strategjik dhe po ndërtoj një hotel, nuk po ndërtoj vila siç bëjnë të tjerët, më takon zona e plazhit përballë hotelit për të vënë shezlongët. Shpallja si investitor strategjik nga Këshilli i Ministrat i Bashkëshortit Ministres së Punëve të Jashtme ngresh shqetësime për konflikt interesi. Gaçi tha Birn se për këtë arsye ai kishte futur në mes kompaninë AGTTC Hotel Management, por pikërisht për të shmangur këtë konflikt interesi, unë gjeta një kompani tjetër me përvojë në këtë fushë, e cila do të marrë në menaxhim hotelin dhe plazhin dhe unë jam thjesht investitori, shpjegoi ai. Kam folur me shumë jurist për këtë shtoj, ndërsa pranoj se kompaninë Twine Lynn Grinch Sutton, i ti e lexon më mirë sepse e nje, e ka përzgjedhur ai. Sipas Gaçit, mes kompanisë së tij dhe AGTTC Hotel Management është bërë një kontratë ku njëra do të bëjë investimin dhe tjetra menaxhimin. Pse ka pasur Artani këtë dyshim që duhet ta bënte këtë ndarje, nëse nuk ka asnjë arsye për të pasur konflikt interesi sipas jush? Artani është një biznesmen prej 30 e kusur vjetëve. Pa diskutim që i njeh ligjet e këtij vendi dhe jam e bindur që ka dashur të evitojë çfarë do lloj përgjegjësie, duke qenë që nuk ka qenë ndonjëherë në interesin e tij menaxhimi i plazhit. Ka qenë interesin e tij investimi i kësaj strukture hoteliere që siç e thash që në fillim ka qenë ëndra ku donte të investonte energjitë. Pra kompania tjetër përfshihet për menaxhimin e plazhit, jo pjesën e hotelerisë. Edhe një herë. Mm-hmm. Ka një kompani menaxhimi që ai nuk është se i ka vënë emër të panjohur, i ka vënë emër, është emri i njëjtës kompanisë të vetës. Është emri i kompanisë ti management. Pra ka bërë një ndarje sepse nuk ka dashur të merret me menaxhimin e plazhit. Ka bërë një ndarje si kompani e cila ndërtonte, investonte hotelin dhe ka futur dikë e cila ka një eksperiencë relativisht të gjatë me strukturat hoteliere dhe me strukturat turistike për të pasur
le të themi një interlokutor me të gjitha kompanitë me të cilat diskutonte, bashkëpunonte për prioritet për partneritetin në të ardhmen. Pse morë risku? Por edhe një herë, ne jemi mësuar shpesh këtu me modelin e politikanit, dhe për këtë akuzohemi më së shumti, modelin e politikanit që i fsheh ato çfarë ka përfituar në mënyrë abuzive, që përgjithsisht nuk i investon në vend kursimet e veta, energjitë e veta, nuk bëhet fjalë për të fshehur asnjë gjë. Është puna 30 vjeçare e dikujt që është marrë me biznes gjithë jetën e tij. Nuk ka absolutisht asnjë tendencë dhe absolutisht asnjë arsye për të fshehur asgjë. Është një ndarje e punëve për të qenë sa më eficient secilin detyrat e veta dhe për të bërë të mundur këtë investim i cili do donte jashtëzakonisht shumë energji dhe shumë kohë për të realizuar. Dhe patjetër edhe përfshirjen e po shumë partnerëve. Po bëj një pyetje jo të fundit, po të parafundit se partner. Jemi ende në shtrimin se si ka rrjedh vendimi për investimin, për kërkimin e këti, le të themi, nuk po e quaj më statusi, se, por po them gjithë strategjia për të ndërtuar këti investim e quaj të ëndrave të ti, mendon që do të realizohet si investim? Nuk të nuk dita them, sepse do doj shumë kohë që, që këj investim të realizohet, pa tjetër që ka një plan biznesi, i cili është vështirësuar për gjitha arsyet që dijen, do të marrë sot është në sekuestro i gjithi. Sot është në sekuestro, ka një procedim të spakut mbi atë pron. Jam e interesuar e parë që të shoh se si do konkludoj. Ka disa të akuzuar se ka falsifikim për një pjesë të asaj prone. Kush e njeh një zonë të pamenaxhuar siç është Imara, e di që problemet të tila ka pa fund, dhe spaku në djenin time nuk di detaje, por në djenin time po verifikon edhe si është dhënë ajo AMTP dhe më pas si është regjistruar, pritet shofim se si do... Do të pyes për këto element tani, dosjen e spakut, situatën ati investimi dhe situatën para drejtësis të investitorit që është bashkëshorti juaj gjithashtu, në këtë moment, gjithsesi, e ke përsëri atë ndjesinë që mos u boft apo ishte vetëm një ofsham politike? Ajo ishte një ofsham politike sepse kam kaq kohë që linçohem edhe më bëhet një gjyq publik nga prokuror dhe gjyqtar pa licencë dhe që marr verdikte nga gjykata e shkallës zero në parlament. Dhe ofshama politike ishte posaçërisht për këtë situatë. Po kjo nuk ka të bëjë me procedimin e SPAK, për një situatë që në djenin time nuk i takon as bashkëshorti tim, as mua dhe as kujt, nuk jemi njerëz nën akuzë. Bashkëshorti im ka bler një pronë, Dalojmë nga ish pronar. Dalojmë këtu se do të pyes për këto element të gjithë. A është paraqitur në SPAK në statusin e cilit është paraqitur në SPAK, si është kërkuar? E njeriu që ka djeni. Dhe si është sot situata, dhe për atë që ndodhi sot në parlament, në votimin e çështjes tuaj për gjykatën kushtetuese, me njëherë pas një hapësire shumë shkurtër publicitare. Serumet na ndihmojnë shumë për të vazhduar, po dhe protesta e djeshme ishte një emocion i jashtëzakonshëm që doktorët thonë shteron më tepër energji nga çdo shteronte një aktivitet si, nuk e di, ecja apo. Kështu që serumet ndihmojnë. Megjithatë, besoj që është një betejë me mendjen grevaurisë më tepër se me trup. Sigurisht që do rezistojmë deri në kufite e arsyes apo shëndetit. Në ditën e 18 të grevës së uris, nga qadra është detyruar të largohet në gjendje të rënd edhe deputetja Olta Gjatshka. Ajo ishte gjendje më rënd, apo e sot me ashtë gjendje më rënd për ty? Kam përshtypjen që nuk kanë krahasim fare. Habitem kuj pas keni gjetur se kanë kaluar kaq shumë vite dhe më kryoj një farë
emocioni, ndoshta dhe nostalgjia për arkiva e jashtëzakonshme Top Channel-it, më thon. Absolutisht. Thot stafi i cili kur nisi ti shikonte këto pamje dhe shumë tjera nga këto, tha duhet i kthehemi herë pas here, çfarë ka ndodhur në politikën shqiptare, stilin, propagandën, mënyrën, se disa mund ta shikojnë dhe si propagandë atë që ke thënë aty, disa mund ta shohin edhe ata që janë ndjekës Partisë Socialiste dhe se sakrifikë. Unë fakt nuk besoj se ka lidhje me propagandën, ka lidhje me një angazhim politik i cili ka çuar edhe në ato ekstreme për shkak të asaj që kanë besuar shumë fort, se nuk do të kisha ndërmarr një iniciativë tillë, nuk do të isha futur në një grevurie për të riskuar shëndetin tim dhe gjithçka tjetër nëse nuk do të kisha besuar fort ato betejë politike për të cilat u angazhova unë, bashkëshorti im që në atë kohë ishte deputeti i Partisë Socialiste, por edhe shumë kolegë të tjerë. Dhe në fakt, ndoshta më bëri mirë ta Çadra mbahet mend dhe për jush nga pikpamja ndoshta historive njerëzore. Jo, ai është çadrat. Se ka disa çadra në historinë. Ai është një spekulim, por ato çadrat e tjera pastaj për të cilat diskutohet mandati im është një tjetër histori. Jo, bëhet mirë që e vut se ndoshta më rikujtua të pak edhe mua arsyet se pse jam në këtë detyrë. Sepse pa diskutim kemi shumë çka ende për të çuar përpara, për të realizuar që ky vend të jetë më i mirë, më i begat, më i mirëqen dhe gjithë secili luan kontributin e vet. Por meqense më rikujtoni çadrat, pa diskutim që bashkëshorti im, i cili me cilin jam njohur në Partinë Socialiste, kemi bërë një rrugë bashk, ka vendosur të tërhiqet nga politika, posaçërisht për të vazhduar atë investim si fillim. Atë për të vazhduar ti politikën si fillim. Për të vazhduar unë politikën si fillim. Se dakortuat që ishe me talent më të lartë ti apo? Jo, për të vazhduar unë politikën sepse nuk mund të ishim të dy në momentin që vendosim që të krijonim një lidhje familjare bashkë, dhe për të vazhduar dhe ai atë që ishte puna e tij prej aq shumë vitesh edhe përpara se të bëj pjesë angazhimit politik në Partinë Socialiste dhe siç vazhdon edhe sot. Po ka ndonjë mëkat këtu? Ka ndonjë mëkat që ai u tërhoq nga politika për të më lënë mua të merret me politikë dhe tani duhet tërhiqet edhe nga ekonomia, duhet tërhiqet nga biznesi kur në fakt nuk ka pasur asnjë lloj përfitimi nga publikja, sepse nuk është një biznes i cili ka hyrë nëpër tendera publik, po themi, nuk është një biznes që ka përfituar nga as nga influenca e shokëve dhe kolegëve të ish çadrës apo të Partisë Socialiste dhe as nga gruaja ministre nuk ka pasur nevojë dhe nuk i është dashur asnjëherë. Ka qenë në rrugën e tij të biznesit, vazhdon në rrugën e tij të biznesit dhe nuk ka absolutisht asnjë mëkat këtu. Nuk ka asnjë mëkat, dhe pse të linte dhe ekonominë dhe biznesin e vet, ndërsa la politikën thua. Okej. Okay, deri këtu Olta, padyshim ne kemi shtruar rrugtimin e këtij aplikimi si investitor strategjik. Si e keni menduar, si e keni menaxhuar këto balanca midis politikës edhe ekonomisë dhe biznesit të ti? Po sot në parlament, rasti juaj, duhet thënë, që është ndryshëm nga i Koçë Kokdhimës, Ilir Beqa, si që ka vepruar parlamenti herë të tjera, që kur gjukata kushtetuese është drejtuar kuvendit që të ja sjellë për shqyrtim një vendim, dhe këtu tani hym tek politika, nuk ka ndodhur, është rasti i parë në historinë e parlamentit që mos i bindet një vendimi të gjykatës kushtetuese. Thën kjo, në rast se gjithçka që ndron eksaktësisht me këtë qetësi me cilën ne e bëm këtë bashkëbisedim dhe ju keni këtë qartësi që s'keni absolutisht asnjë shkelje, pa shkuar tek dosja e SPAK-ut që do shkojmë pak çaste më pas. Përse nuk e lat gjykatën kushtetuese të gjykonte, kishte apo s'kishte papajtueshmëri? Në rast se kaq e qartë që s'ka asnjë konflikt interesi, atëre madje unë në vendin tuaj do të kisha sugjeruar, kolegë të nderuar, ju lutem, duhet që mandati im të diskutohet në instancën kushtetuese të gjykatës kushtetuese, se unë dua të jem ballhapur me qytetarët dhe votuesit e mi, nuk dua të mbrohem nga kartonat e kolegëve të mi. Pse nuk zgjodhe kështu? Shumë faleminderit për pyetjen. Sepse kuptoj që ka një paqartësi shumë të madhe që ndoshta ju po më dimoni të sqaroj ose ndoshta nuk e keni kuptuar as ju. Kjo është perceptimi sot që kam rënë ramën. Unë kam qenë sot është Rama nuk e hodhi. Dhe do të them vetëm dy tre elemente të tjerë. Unë kam qenë gjithkohën në dispozicion të drejtësisë dhe gjykatës kushtetuese. Që në dhjetor të vitit 2023, kur çështja ime shkoi në gjykatën kushtetuese,
sipas parashikimeve kushtetuese përmes 1/5 të deputetëve, sepse çështjet e mandatit të një deputeti janë vetëm në rastet kur deputeti ka përfituar nga prona publike. Pra, unë duhet kem një para publike në llogaritime që ne ta interpretojmë, që gjykata kushtetuese ta interpretojë është përfitim apo jo. Pra, nëse Olt, nëse kjo dhe është me një dot, nuk konsiderohet sepse absolutisht jo, sepse duhet kushtetuta thotë që duhet ta kesh përfituar. Duhet ta kesh përfituar. Por i tillë ka qenë rasti i lirë. Firmoset një vendim i tillë. Ka qenë rasti që do t'japi një fitim në të ardhmen. Ky jo, thjeshtësisht po diskuton jo, që nuk e ka marrë akoma apo çfarë? Në qoftë se në një të ardhme, ajo do të përbënte fitim dhe arsyetimi apo interpretimi ligjor për çfarë do të thotë fitimi, a është i njëjtë nga përdorimi i plazhit, siç është i njëjtë nga energjia elektrike, siç është i njëjtë nga uji dhe siç është i njëjtë nga çdo end tjetër shtetror për cilin ti nuk ke një alternativë private dhe ke përfituar duke ndikuar, atëherë po, mund të ishte. Por sërish duhet të jemi në kushtet e faktit të kryer. Nuk mund të jemi në kushtet e një përfitimi potencial, i cili mund të mos ndodh kurrë, i cili kur të ndodh nuk i dihet çfarë regjimi martesor mund të kemë unë dhe bashkëshorti im, i cili kur të ndodh nuk i dihet a do mkap apo s'do mkap deputete mua në kuvendin e Shqipërisë për të ma atribuar si papajtueshmëri. Nuk jemi fare në këto kushte, fare. Dhe ajo që ndodhi sot në parlament ishte një linçim halucinant nga disa njerëz që më vjen keq ti quaj të paburr, të paburra, nga një çingije e cila si ato kukullat e kurdisura çirrej me akuza pse dhe shpirtje nga pa nga të pa për një grua tjetër gjithsesi, sepse jam aq e revoltuar që në kuvendin e Shqipërisë nuk ka një fije respekt për të vërtetën, nuk ka një fije respekt për dinjitetin njerëzor, nuk ka një fije respekt për një jo, grua që është edhe nën, që është edhe nën, që është edhe familjare, që është edhe bi e disa prindërve. Nuk po diskutoj tashmë edukatën e secilit, por më kupton imagjinueshme. Në rast se më lejo ta tua shpjegoj. Dhe është e pa imagjinueshme që mund ta mashtrosh opinionin publik në mënyrën se si u mashtrua sot në atë seancë parlamentare. Po ju them pse. Kam qenë gjatë gjithë kohës në dispozicion të drejtësisë. Nuk është e vërtetë që çështja ime nuk ka shkuar në gjykatë kushtetuese. Çështja ime shkoi në gjykatë kushtetuese në dhjetor të vitit 2023, ku në gjykatë kushtetuese u paraqitën dy çështje për shqyrtim. Një çështje ishte drejt për drejti papajtueshmëria e mandatit tim, dërguar nga 1/5 e deputetëve, pra 28 deputet, siç parashikon kushtetuta. Dhe një çështje tjetër shkoi nga 1/10 e deputetëve, përmes procedurës parlamentare kërkonin heqjen e papajtueshmërisë. Ajo ra në parlament sepse parlamenti, siç thot kushtetuta, në rastet e papajtueshmërisë vendos nëse janë plotësuar kriteret prima facie, quhen të papajtueshmërisë, të cilat janë duhet këtë përfituar. Nëse nuk ka përfituar dhe jemi në kushtet e një interpretimi, gjykata nuk ka përfituar papajtueshmërinë e mandatit ose jo. Papajtueshmërinë e mandatit tim. Kur e ka gjykuar? Gjykata në dhjetor të vitit 2023 ka pranuar, ka diskutuar, ka administruar prova, ka pyetur, ka marrë të gjitha. Kemi këtë vendim? Patjetër. Me citim? Patjetër. Ka marr japim regjistrat ta shfaqim në këtë moment. Ka marr të gjitha. Dhe të shikojmë që në vlerësimin e gjykatës kushtetuese thuhet janë përfaqësuar përmes avokatit. Janë përfaqësuar përmes avokatit tim për më shumë se 10 orë, për më shumë se 10 orë. Pse nuk shkove prapë? Dhe çështja ime i është nënshtruar shqyrtimit gjyqësor të gjykatës kushtetuese. Pse nuk shkove prapë? Për sa kohë që gjykata kushtetuese, sepse kur del kryetari i gjykatës kushtetuese dhe thot është një rast i paprecedent që parlamenti nuk e kam lexuar kështu deklaratën e gjyqtares të gjykatës e kryetares gjykatës kushtetuese. Kjo është megjithatë nuk jam drejt. Nuk jam as pak në kushtet kushtetuese. Nuk jam as pak në kushtet për të interpretuar deklaratat e askujt. Ma sillni nga kuvendi edhe një herë sepse ka hedhur poshtë, nuk ka hedhur poshtë që vendimin që majoranca nuk pranoi raportin e minorancës, e pakicës, dhe i është drejtuar parlamentit dhe i ka thonë, ma sillni përsëri nga kuvendi të gjykoj papajtueshmërinë e mandatit ose jo. Pse nuk shkove sërish? Nuk ka thënë këtë. Çfarë ka thënë? Edhe një herë.
Unë kam qënë gjykatë kushtetuse. Çështja ime është qyrtuar nga gjykata kushtetuse në themel, jo për aspekte procedurale, se po t'ishte për aspekte procedurale, do kishte rënë që në dhomë të këshillimit. Në themel, është dëgjuar për 10 orë dhe është disponuar me vendim për pushim. Bukur, bukur. Ndërko, ajo që është pranuar... Përse nuk shkove prapë që ti mbyllësh gojën sepse atyre nuk shkojun, që ti thua nuk të njojnë dignitetin, dhe kjo të rriste dignitetin. Palë në gjykatë kushtetuese, si pas kushtetutës, është kuvendi për mes procedurave ti dhe është 1/5 e deputetve. Nuk jam unë palë në gjykatë kushtetuese. Unë kam qënë palë në momentin që gjykata kushtetuese ka marrë shqyrtim gjyqësor çështjen e papajtueshmërisë mandatit, duke disponuar mbas aq orësh sa ju thash, mbas aq provash, me mbi 500 faqe jurisprudencë të vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe atyre të gjykatës ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, që faktonin që nuk ka çështje papajtueshmërie kur i ashtuquajtur i përfitim, që ende nuk e dim do jetë apo s'do jetë, është potencial. Po përsëri mbetet pyetja, Olt. Nuk është pyetje. Do me thënë, ke këtë votim sot në parlament. Tani, çfarë u votua sot në parlament? Gjysma po thuajse, dhe ti do të kishe mundësi që kjo pamje mos ishte këtu me këto kartona, në rast se ti thjeshtësisht pranoje ose merje vendimin që të shkonte përsëri në gjykatën kushtetuese. Nuk jam unë që e marr atë vendim. Nuk jam unë që diktoj votën. E ka marr Rama për ty. Nuk jam unë që diktoj, jo. Nuk jam unë që diktoj. Jo. Nuk jam unë që diktoj votën e deputetëve, siç nuk është as gjykata kushtetuese. Sipas kushtetutës nuk ndikon dot votën e deputetëve. Mund ta zhbëj atë. Mund të zhbëj vendimarrjet kuvendit, por nuk i dikton dot ato. Çfarë pranoi gjykata kushtetuese në 10 orë të vitit 2023? Pranoi konfliktin e kompetencës mes 1/10 si palë kërkuese dhe kuvendit. A duhej kuvendi të çonte çdo çështje papajtueshmërie? Kjo është diskutuar dhe nuk është diskutuar çështja thjesht e mandatit tim, por parimi nëse 1/10 është palë që vën lëvizje gjykatën kushtetuese, apo 1/10 është thjesht palë kërkuese, siç parashikon fakt kushtetuta, dhe e ve gjykatën kushtetuese në lëvizje vetëm përmes procedurës parlamentare. Kjo është një shuplak që po jepet gjykatës kushtetuese jo, për treguar që nuk besoj se është shuplak. Nuk besoj se është shuplak. Ka një vendim politik të cilin ti nuk e tejkalon dot? Unë nuk jam juriste, unë kam lexuar për të votuar kështu që tregon edhe mënyra se si është votuar. Edhe unë kam lexuar raportin, unë kam lexuar raportin e majorancës. Unë kam lexuar arsyetimin në raportin e majorancës. Unë kam lexuar raportet e ekspertëve që janë konsultuar mbi këtë çështje. Dhe këtu nuk diskutohet me mandati im, në këtë votim është diskutuar standardi dhe norma kushtetuese. Nëse kuvendi ka të drejtë të vendos, siç thot kushtetuta, dhe si një organ sovran, kuvendi vendos vetëm përmes votës deputetëve, dhe vota e deputetëve është e lirë dhe e pandikuar edhe nga partitë politike, sipas kushtetutës. Por këtu është treguar deputeti është i lirë të votojë. Vendimi politik e ka tejkaluar gjykimin e gjykatës kushtetuese dhe i ka thënë që sërish, ne jemi vendosur mbi sot ty. Nuk është diskutuar mandati im. Jo, se kam mandatin. Mandati im është qyrtuar tek aftësia që gjykata kushtetuese ka mbi kuvendin. Mandati im çoj ose mos t'ia çoj një çështje të cilën votimi do të ishte vetëm për procedurë, për cilës. Në edhe fakt njëherë, parlamenti ka thënë unë nuk ta sjell fare, megjithëse jo, nuk është kështu. Kjo është ky. Nuk është kështu. Ky është i gjithë ajo që dihet në publik. Jo, nuk është kështu. Ky është një interpretim shumë i gabuar. Duke qenë që është një çështje shumë teknike që ka të bëjë me standardet dhe normat kushtetuese, me ligjet që orientojnë, që rregullojnë punën e kuvendit dhe gjykatës. Çfarë diferencë ka në rastin Kokdhima dhe Beqe? Ka një diferencë shumë të madhe. Të dy kanë përfituar, ndërkohë që kanë qenë deputet. Pra, kanë argëtuar, kanë futur në llogaritë e tyre një përfitim nga një emir publike përmes një tenderi, kam përshtypjen nëse nuk jam e gabuar. Mm. Një tenderi dhe një tjetër dhe jo në bashkinë dhe kemi dusë, edhe kemi unë dëgjoja opozitën sot që citonte rastin Kokdhima, që deputetët kishin qenë ose më saktë që gjykata kushtetuese në rastin e vendimarrjes për zotin Kokdhima kishte detyruar kuvendin çonte çështjen për papajtueshmëri, po ka ndryshuar shumë çka që atëherë. Ka ndryshuar kushtetuta ku valvula janë 1/5 e deputetëve, ka ndryshuar ligji për
Organizimin e gjykatës kushtetuese ku sërish parashikohen garancit juridike për gjitha këto raste dhe ajo dhe dua të insistoj, ajo që u votua sot nuk ishte mandati im, por është mandati i kujtdo i cili nuk mund të shkojë në gjykatën kushtetuese thjesht. Thjesht pra, përmes një kutie postare në kuvend. Kuvendi vendos me votë. Nuk ka asnjë provë që një paratë ketë hyrë në xhepin tim. Absolutisht si asnjë provë. Sipas përfitimit të këtij status. Absolutisht. Aktualisht sot. Absolutisht asnjë provë dhe asnjë. Por dhe asnjë para nuk ka hyrë. Jo. Mund të hynin në momentin që investimi bëhet. Potencialisht. As dhe potencialisht. Plazhi menaxhohet. Sepse as potencialisht fare. Se u shpjegova disa herë. Plazhi është servitud, është uzurfrukt. Dhe i takon çdo familjari se vetë gjykata kushtetuese ka disponuar me vendimarrje edhe në rastin e zonjës Leskaj që familjarët nuk janë të përjashtuar nga marrja me biznes. Nuk janë të përjashtuar as nga lidhjet e kontratave që kanë të bëjnë me përdorimin, me servitudin, me uzurfruktin, janë të gjitha koncepte juridike të përdorimit një prone publike. Është kështu duke marrë dhe rastin Leskaj që ju e merrni si ilustrim. Por për të pranuar që një lloj favorizimi ka, se jo çdo kush gjithsesi merr dot një plazh në atë zonë aq të mirë. 1500 subjekte në të gjithë vendin. Nuk ndihesh as e favorizuar. 1500 subjekte në të gjithë vendin nga të gjitha llojet. Okej. Edhe pa pasur hotel, edhe pa pasur Po si ndodhi tani që një biznesmen me kaq përvojë, që ka ndërtuar një biznes plan etj., sot ka situatën e pronës nën hetim dhe spaku ka sekuestruar rreth 10.000 metra e diçka, besoj është ai trual kur do të zhvillohet investimi dhe e gjitha është një dosje për korrupsion, për mbivendosje prone, për një pronë e cila presupozohet që është marrë me një çmim më të lirë përkundrejt çmimit të tregut dhe në fakt nuk është bler pronarit dhe pronari është dikush tjetër. Si mund ta bënte këtë një biznesmen i cili është kaq vite në terren dhe me këtë qartësi të institucioneve, është marrë me politik, ka një kryebashkiak në burg për këtë çështje. Si ndodhi e gjitha kjo dhe ndodhesh sot në këtë pozitë? Pyetja është e drejtë, po faktet nuk janë të cituara drejt. Bashorti im ka bler një pronë për të cilën ka lidhur fillimisht një kontratë premtimi. Dhe kur prona ka marrë vërtetimin e pronësisë, sipas dakordësisë në kontratën e premtimit, ka bërë aktin e blerjes së pronës. Dhe nuk është e vërtet, jo 5 ditë, jo nuk e di, unë di që nga kontrata e premtimit deri te akti i blerjes së pronës kanë kaluar shumë muaj, për të mos thënë një vit. Unë nuk e di, sepse ish pronarët kanë vendosur ta shesin 10 lek dhe jo 100 lek. Apo 50 lek edhe jo 500 lek. Pra këtu nuk hyn pushteti politik. Se këtu nuk ka lidhje pushteti politik. Po pse duhet ta besojmë? Nuk e di se kush kanë qenë. Po, që s'ka lidhje pushteti politik. Po pse ka lidhje pushteti politik në marrëveshje private me pronar, me një tjetër që ka dashur ta shes. Që të gjithë kanë arsyet e tyre. Kur e ka ditur se ka pasur pronën në rregull, ka thënë, "Un po ja shes njeriu të pushtetshëm se ky rregullon letrat dhe pastaj." Në fakt nuk rezulton kështu. Sepse kur bashkëshorti im e ka bler përmes notarit i cili ka bërë të gjitha verifikimet në të gjitha institucionet e shtetit shqiptar, të cilat prodhojnë vërtetimet që kjo është një pronë e rregullt. Pra është një blerës mirëbesim. Por a kjo i bjet këtë rënë shtetit shqiptar? Tani unë nuk e di se si është regjistruar ajo pronë, se si është ndarë ajo pronë kur janë ndarë AMTP-t në 94-ën. As bashkëshorti im nuk ka si ta di se kush ka qenë historiku i kësaj prone. Ka pasur një akuzë, e cila sot vazhdon me një procedim nga SPAK, ka disa të akuzuar, dhe bashkëshorti im, pa diskutim, është interesuari i parë, që kjo çështje të zbardhë. Ndjesh e friksuar për gjykimin ose hetimin e SPAK-ut ndaj ti? Jo, nuk ndihem as pak e friksuar, sepse më duket se përmes këtij linçimi publik po mbaj një barë që nuk më takon as pak ta mbaj. Sepse është e paimagjinueshme
që përfshirë opozitarë, akuzator me një gojë të shturur dhe përfshirë opinion publik i cili është mbarsur me këtë historinë që ku ka zë patjetër ka një gjë, ku ka i ministër patjetër ka një aferë, ndoshta nuk tingëllon mirë kur unë them, po ç'lidhje ka bashkëshorti im, po ç'lidhje kam unë, po pse duhet ta dija unë se si është regjistruar kjo prona në vitin 94, po pse ne të cilët unë, bashkëshorti im, të cilët kemi qënë gjithmonë njerës që kanë zbatuar ligjin, deri në gërmë, jo thjeshtë në frymë, në gërmë, dhe kemi bërë gjithë shka hapur në dritë të diellit, do të fusnim veten në këtë siklet, pastaj ky procedim i spakut duket sikur po mbron një njeri të pushtetshëm që mund të kishte mbyllur të gjitha vrimat për të marrë një gjë e cila dihej që ishte me cen? Jo, nuk më duket kështu. Përkundrazi, nuk jam e friksuar dhe nuk është i friksuar as bashkëshorti im sepse nuk kemi pasur dieni as pak se si është ndara më të poja në vitin 94, apo se si janë bërë më pas regjistrimet e pronës në një kohë që nuk i takon fare në një bashki të anatemuar politikisht dhe që ka vendosur jo opozit dhe pozit në situat, por që nuk është fare asë te për tas rasore të them që nga ju ministre jashtme në takime me Blinkenin në një sukses saktuar, nuk po them masën sepse nuk më takon, por do isha subjektive, masën e suksesit e kam fjalën, por ju ikni nga ministre e jashtme, pason një periudhë heshtje politike, jotja, madje në Top Story kemi pasur edhe një moment të statusit në Facebook, kur Rama tërheq vëmendje në një mbledhje të Partisë Socialiste që nuk jeni aktiv, dhe të nesërmen me njëherë ti reagon duke thënë, ja këtu jemi, mos gabohem, diçka e tillë si logjik metafore, ke bërë një tërheqje dhe një heshtje politike, ke ikur nga ministre jashtme në një moment që nuk pritej, mendon që konflikti bashkisë Himarës, që përfshin edhe çështjen e konfliktit me Greqin, ka influencuar në karrierën tënde dhe në ndonjë gjë nga këto e gjen veten në një gjë që të është ndaluar karriera dhe për shkak të një konflikti politik të tillë siç është çështja e Himarës? Për shkak detyrës që kam pasur, nuk mund t'i lejoj vetes në asnjë rast që të spekuloj për një çështje të tillë. Pa diskutim që unë isha ministre jashtme kur është bërë kjo akuzë dhe kur ka nisur ky procedim, dhe kam qenë ministre e mbrojtjes kur Shqipëria lobonte për bazën e NATO-s dhe bëri me dhimbje koke shumë vende, jo vetëm në rajon, por edhe më gjërë. Kam qenë ministre e jashtme në kohën kur hartoi strategjia e Shqipërisë dhe përfaqësoi Shqipëria në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Dhe pa diskutim edhe atje do i kemi dhënë dhimbje koke shumë vendeve dhe unë nuk përjashtoj në asnjë moment, por jo për arsyen që thoni ju, që këtu ka një fushat të madhe dezinformimi që mund vijë edhe nga aktorë të tjerë. Por unë në detyrën time si ministre e jashtme kam bërë gjithçka kam mundur që veçanërisht me Greqinë si fqinjë me cilin na lidh shumë çka dhe na ndan shumë më pak, me një vend antar të NATO-s, me një vend antar të Bashkimit Evropian, me një të ardhmet përbashkët në Bashkimin Evropian, të bëja gjithçka që ishte mundur për të çuar përpara projektet e përbashkëta edhe për ta bërë sa më të ngushtë. Ka qenë një moment përsëri që e vendosën në fokus kur ke thënë mandati juri kim ka mbaruar. Po kjo të duket një simbolik e thënë në publik e cila mund të spekulohet, ose të arsyetohet që ke hyrë në një konflikt ose ke hyrë në sinore të cilat nuk dueshin, pse ke bërë atë deklaratën mbi mandatin e ambasadorës amerikane? Atë deklaratë nuk e kam bërë unë, e ka bërë Ministria e Jashtme për të qenë krejtësisht korrekt. Dhe e ka bërë në një moment kur ka pasur jashtëzakonisht shumë kërkesa mbas njohjes me faktin që kishte nisur një proces i përfundimit mandatit dhe i pranimit kredencialeve të ambasadorit të ri nga Ministria e Jashtme më pas nga presidenti i vendit, pat një, le të themi,
kërkesë të jashtëzakonshme nga mediat dhe kujtojnë atko që kishte edhe një tendencë të goxha, le të themi, negative për të interpretuar këtë lëvizje që ishte krejt normale dhe automatike në përfundim të mandatit një ambasadori, duke i vënë disa kanotacione politike. Dhe ajo që ka thënë Ministria e Jashtme nuk është asnjë gjë më shumë dhe asnjë gjë më pak se sa është krejt e natyrshme që një mandat të përfundoj, dihej se kur i mbaronte mandati ambasadorit amerikan, ka një proces zëvendësimi, pa dhënë detaje të cilat nuk na takonin, sepse nuk ishte për ne që të komentonim mbi procedurat e një vendi tjetër i cili do të sillte përfaqësuesin e tyre diplomatik në Shqipëri. Arritëm në sekondat e fundit të intervistës tonë, për cilën unë të falenderoj edhe për regjistrat në cilën u përpoqëm ta mbajmë, besoj nga qartësimi në qasjen tënde deri tek pyetjet që duhen bër arsyeshëm në këtë momentum. Padyshim që unë do të pyes, mendon që ka një afat në cilën ti shpreson që SPAK-u të qartësoj atë dosje e cila gjithsesi të rrim pas si hije, mendon vetë që do të ketë një afat të tillë? Unë nuk e njoh fare punën e SPAK-ut dhe për shkak të sekretit i morë, nuk besoj se përveç ndoshta gazetarëve që punojnë pranë tyre që cili do mund të ketë detaje më shumë se ato që kemi mësuar publikisht. Siç ju thash, jemi të interesuarit e parë që kjo situatë të zbardhet, sepse është një abuzim i jashtëzakonshëm me të vërtetën që të thuash se çfarë do lloji verifikimi, falsifikimi, tjetërsimi i atribohet vjedhjes apo marrjes të pronës publike nga një biznesmeni cili ka blerë në mirë besim nga pronar privat. Je paraqitur në SPAK për dy çështje të tjera, në mos gabojem. Jam paraqitur po. Si shkojnë ato çështje dhe si u ndjeve në atë dëshmi? Ke dieni në vijimin e hetimit atyre çështjeve? Jo, nuk kam dieni më shumë se sa për sa jam pyetur. Jam pyetur dy herë. Jam pyetur për një akuzë të opozitës se kisha përdorur helikopterin e ushtrisë. Një e drejtë e ministrit të mbrojtjes për të përdorur të gjitha mjetet e ushtrisë për sa kohë që është në përmbushje të misionit të tij. Dhe jam pyetur për bazën detare të Limionit, ku fal një investimi jashtëzakonisht serioz, jo vetëm që do të krijojmë një port turistike dhe një investim jashtëzakonisht ambicioz, por do të krijojmë edhe një port ushtarak, ashtu siç nuk ka ekzistuar asnjëherë. Pyetja e fundit mbyllëse. Aktualisht ka më shije politika për ty? Më shprishur pak me të drejtën. Më shprishur pak. Më shprishur për shkak të asaj që thash, për shkak të këtij shkëmbimi kaq të pamoralshëm, të këtij shkëmbimi kaq amoral, do të thosha, të gjithë atyre që janë të zhytur në paligjshmëri, në amoralitet dhe me gishtin jashtë e drejtojnë nga ty për të atribuar gjithçka, për të shpifur gjithçka pa absolutisht asnjë lloj konsiderate për dinjitetin njerëzor. Do më marrësh në konsiderat dhe mua një sugjerim publik? Patjetër. Ndoshta dhe duhet folur dhe ndryshe atyre kolegëve që pavarësisht se ti thua që më godasin në dinjitet, nuk duhen goditur në atë mënyrë që ti vetë nuk e parapëlqen. Pra, nuk a besoj. Do të konsideroni në një moment caktuar që thoni, shiko, kjo nuk është mënyra për të përballur apo për të përplasur. Do me thënë, pa marrë parasysh nëse e kanë tepruar ose jo, kjo mënyrë tjetrin e agresivon më shumë. Do ta konsiderosh këtë që të them? Unë e kam konsideruar gjithmonë, ti më njeh. Unë nuk hy në formatin e dikujt që agresoj, e dikujt që fyej, e dikujt që shpif, e dikujt që akuzoj për gjithçka, thjesht për interesin e ditës apo protagonizmin e ditës kundërshtarin tim politik. Unë nuk e kam bërë ndonjëherë. Por është e pa imagjinueshme, është alucinante, kur drejteje drejtohen duke e ditur shumë mirë që janë të pavërteta, të tilla gjëra dhe patjetër që njeriu është njeri, është prej mishit dhe prej gjakut dhe mund të
ta humb qetësinë dhe ta humb ndoshta qytetarinë në momentet e caktuara, por nuk ka qenë ndonjëherë ky as formati politikanit as formati i ministrit. Falenderoj unë ty shumë Top Story që më dhe mundësinë dhe më dhe zë për treguar të vërtetën time. Edhe e di që ka qenë ditë e lodhshme dhe unë shpresoj që në të gjitha rastet transparenca të rritet gjithsesi. Unë uroj që të kemi bërë ndo pak transparencë dhe për ata që do t'a vijojnë këtë diskutim pas nesh, edhe nesër në media dhe në portale, dhe për ata që në rast se për hir të mungesës qetësisë në atë parlament për diskutuar her pas here siç duhet, nuk keni mundur të shkëmbeni disa informacione që ndoshta janë vlefshme nga Top Story. Falenderoj Ulta Gjaxha. Falenderoj shumë. Hapësirë publicitare do të vim me një panel të shpejtë dinamik për raportet mbi krimin të dy prokurorive, për disinformimin e portaleve dhe ligjin i cili kaloi gjithashtu sot në parlament një pjesë e tij si logjik drafti, më njëherë pas hapësirës publicitare.